του να τ' κουρτίσουν αν τερέν νεκό, εδε νομέντιν κουρτε έπετ ούρνι, ατό η νέζιν τρίτατ, εδε σπάτι μάλιτ μπορείτε κρέτ τρίτ, ε ατό εδε ήκαν προσκατή. Εδε ευρώσιν. Ατό ήκαν προβράσιν, μάντε η μάριν το κουφόμα πιτσόιν νέα τζιλιάν. Po vazhdojmë këtë profesor për dosjet tua që ke pas disa prej tyre thonë edhe ke vjedh, realisht i ke marr kushtimisht. Po, po. Edhe ke pas rast domethënë edhe për një shqiptar që është prej Maqedonisë që unë pasherë ndjeki në Facebook edhe pse ju pëlqejn shkrimet e tij her pasherë, është publicist, është Kim Mehmeti. E Kim Mehmeti është i lindur një fshat Karshiak, ai thonë Shkupit. Ai di kur ka erdhë në flak si gazetar, nuk ditet shkrua shqip tekst. Kimimeti. Kimimeti, tekstet i bëte maqedonisht. Pse ja, nuk ka dit me shkru shqip? Po, sigurisht se shkollimet i kishte kry maqedonisht, edhe shqipe nuk e njifte me shkrimi gazetareske, po ato që i shkruun të maqedonisht, ja përkthente redaktori, mandej Zavenci, kry redaktorit Nagji Osmani. Edhe ashtu më ndaj u zhvilluaj në flak, punoj, po ishte i afërt me Slavkën, Slavka Biljanovska ishte zavendëse kryeredaktorit, ajo kështe kry shkollimet në Shqipëri, edhe atje kështë jetu, më ndaj ka ertu në kohën e Jugoslavisë. Po do me thonë që edhe ai ka qenë informatur? Po ajo i kishte Slavka, ishte shefe e rezidencës në flak. E Gazeta Floka ka qenë rezidencë, po thuë, e UDB-së? E UDB-së ka qenë kretë nën kontrolin e UDB-shit, shefit UDB-së. Pa të kam punu dhe të ki dërvishë edhe Sugërvola, thua, profesor? Po kam punu, po prandaj prunë ata prej Kosove atje, që atje ti vëzhgon atje UDB-a tjetër. A një UDB-a është edhe këndej ka qenë, këndej prunë ato tetovarët e kërqovarët e Nuhit Vincen, Agim Vincen i prunë në Kosovë, andej prunë Jusuf Gërvalën të ki dërvishë në Zhvetin Sobën, Mehmet e Murlahun, mande e prunë Salibajrën, të Kashanikut, Salibajrën e prunë Makoplot, ato në Makoploti ishte po ashtu qender e UDB-së, nën kontrolin e UDB-së që ta majnë edhe. Pra, përdojnë me thonë që edhe Kim Mehmeti ka qenë njëri për tyra? Mos ka qenë direkt, ka qenë në përmes personit të tretë. Personit tretë, tregova parë sfarë roli ka lujtë. Edhe që kjoj që i folim telefonë, mund t'jetë personi tretë. Aja që me ata fluturën, është informacioni marrë në përmes burimit të personit të tretë. Po të tretë. Persona kështu metode ka vepru edhe UDB-a këtu në Jugoslavi, edhe sigurimin Tiran, edhe ato. Po për vrasin e Jusuf Gërvalës, profesor, ke po ke hasnë në një dokumentacion në UDB? Për vërasjen e Jusuf Gërvalës të unë që e granë ka qenë edhe Hysen Gërvala, vlau i Jusufit. Ati ja këmë dhanë të gjitha informacionet që janë dash se ideologu i kreta të projekti është Ibrahim Kelmendi. Kurse Riza Saliu ka qenë informator në ambasadën e Shqipërisë. Kanë dhanë, kanë marë informacion. Pra ju përthëni që se është akuzeron, profesor, Ibrahim Kelmendi ka qenë ideatur i vrasjes Jusuf Gërvalës? Sigurisht, edhe prande me, po, a i ka shtu... A keni dokumentacion për këtë gjonë? Ka, në arhiva, plot ka, edhe tinë, edhe a i ka bisedu me mund telefon edhe Ibrahim Kelmendi. Ka shkrujt librin atentatat, po dë sende, ose shumë sende, nuk i thot, nuk i rafen, i manë sekrete. Po, a keni du, a keni hasë në dosje për këtu që Ibrahim Kelmendi ka qenë... Po, une që kam ledzu që mbajnë mend prej arhivës, kanë qenë njërës shfridzohën prej kretë shërbimeve të Beogradit, grupet, sidomos këta marxist-leniniste, edhepse kanë pas konflikte në mes vete, antagonizma, mandej me këto grupet tjera në Belgjik, për shembul në Bruxelles, kjo grupa që kanë qenë me Enver Hadrin, mandej Vebi Ibrahimi, në në ata likvidojnë, ka qenë, ma tepër ka qenë si zogist, Rifat Kolgjini,